Qeveria ka miratuar sot një vendim përmes të cilit vënë në dispozicion të pushtetit vendor një fond të posaçëm për të përballuar rastet e papritura të emergjencave civile. 200 milion lek ose 2 milion dollar, një fond që Ministria e Mbrojtjes përmes Agjencisë Kombëtare Mbrojtjes Civile e alokon në mënyrë të përshpejtuar brenda 2 ditëve mbas kërkesës kryetarëve të bashkive sa herë që evidentohet një problematikë emergjente për të cilën bashkia i shterojnë mundësit e ndryrjes dhe ne e kompensojmë përmes këti fondi. Në total, qeveria ka parashikuar një buxhet për 20 milion dolarësh që do të përdoret këtë vit për të forcuar kapacitetet e emergjencave civile në të gjithë vendin. Po ashtu, këtë vit do të implementohet edhe financimi i qeverisë italiane për 30 milion eurosh për emergjenca civile. Ndërkohë, qeveria e Japonisë dhuroi 2 mjete të reja zjarfikse për stacionin e Kino Studios, të cilat sipas kryebashkiakut Veliaj do të shërbejnë për zonat periferike të Tiranës. Sot kompensojmë jo vetëm një ndërtesë shumë dinjitoze për Kino Studion, po sot kemi edhe mjete dinjitoze për të shërbyer jo vetëm në zonën e kinostudios, por sidomos në zonat rurale aty ku janë dhe problematikat më të mëdha. Ambasadori i Japonisë në vendin ton, Takada Mitsuyuki, tha se nuk do të mungojë mbështetja e vendit të tij, jo vetëm për bashkinë e Tiranës, por edhe për bashkitë të tjera të vendit.